sepse po të ketë një transparencë, besoj se Ilir Daja duhet ishte të kaqe. Okej. Të ranë në sy, Klevis, mungesa e Dajës? Dakor, se nuk e di, nuk e di se si votohet, nuk e di si numërohen e si bëhen, për mua. Patjetër, dakor. Elektronike, për mua po t'ishin të shfaqura, por që votojnë trajnerët dhe kapitenët e ekipeve, këtë e dim. Po. Ilir Daja patjetër që duhet ishte pjesë e katëshës, është në trajner. Pse nuk është? Si mendon? Tani, këthe pse nuk është, unë nuk e zbuloj dot, por që koha do ta tregoj. Unë mendoj që do të jesh pjesë e katëshës patjetër. Është trajneri më i përgatitur në Shqipëri. Unë e njoh me rezultate se përgatitur nuk mund të më shumë përgatitur nuk e dim, se nuk e kemi vëru, por lojtar që ka marrë trofe, lojtar që ka çuar dy ekipe në kupat. Është trajner detajist dhe nuk merr vlera. As e vën dyshim. Diku merr vlerën i trajneri mirë për mua, se ti nuk je në mosha, ti je skuadrë të parë. Ata e ndjekin lojtarën. Për mua kjo është arritje që ai ka personalitet, karakter, menaxhon veten, menaxhon ekipin.